Ndodhemi në bashkinë e Selenicës, aty ku situata për momentin mbetet alarmante. Pas krave të mi janë motopompa të cilat furnizojnë më shumë se 10.000 banor, jo vetëm bashkinë e Selenicës, por edhe krahinë në përreth. Kjo situatë paraqitet alarmante, madje ujë po gryen pothuajse nga minuta në minutë elektropompat, por edhe tensionin e lartë. Nëse nuk ndërhyet brenda 24 apo 48 orësh, situata do të precipitoj edhe më tej duke lënë me mira banor pa ujë. Por si e shpjegon situaton vet kryetari bashkisë së Selenicës Ferdinand Aligjoni, i cili drejton një apel të fort instancave kryesore për të ndërhyrë dhe për të përmirësuar situatën. Lumi ka ardhur deri në anë të gabinës së transformatorit, rrezikohet që deri nesër gabina mos jetë më këtu dhe qyteti do të ngelet për muaj të tërë pa ujë. Duhet me një ndërhyrja urgjent e qeverisjes. Ne kemi nisur një shkresë zyrtare si ministri të brendshëm, zoti Noka, ministri transporteve, kryeministrit për këtë situatë kaq të rëndë, sepse qyteti Selenicës me gjithë fshatrat përreth do të ngelet për kohë shumë të gjatë pa ujë. Për një ndërhyrje të vogël, këta po i lënë gjërat që të sjellin probleme shumë të mëdha që me gjithë mendësh për të ardhur keq. Kryetari i bashkisë së Selenicës Aligjoni ka qenë i shoqëruar edhe nga drejtoresha ysjell si dhe përgjegjësi stacionit të pompimit. Këta të fundit janë shprehur se kërkohet një ndërhyrje emergjente për të mos lejuar që lumi të shkatëroj pompat, pasi rrezikojnë që mbi 8000 banorë të qytetit të Selenicës dhe të fshatrave përreth të mbeten pa ujë të pishëm.